Edhe tek pjesa e syve do krijojmë një grim që është më bronz, nuanca më të ngrohta, edhe për këtë grim e kam paletën ideale, kjo është prej Natasha Denona, Bronze Palette. Të gjitha nuancat në këtë palet anojnë nga ngjyrat bronz, edhe mendoj që është paleta e duhur për këtë grim. Mundeni kuptohet me përdorë çfarë do palete, mjafton që me pas nuanca që janë më të ngrohta. Do filloj me një nuancë ngjyrë kafe që shkon pak në portokalli, edhe do e aplikoj përgjatë gjithë kapakut të syrit. Në këtë fazë është e rëndësishme që ta shkrim sa më mirë produktin, të duket më i njëtrajtshëm si grim. Kjo nuancë e syve, këto hije, në përgjithësi duken shumë bukur tek sytë ngjyrë kafe, sidomos, po është një grim pak më neutral që mundet me shku me të gjitha ngjyrat e syve. Tash mundemi me vazhdu me një nuancë pak më të errët, po e ndryshoj brushën. Po e marrë këtë brush që është pak më në kant, sepse do e fokusojmë tash hijen e syve vetëm te kjo pjesa në fund të syrit. Po shkoj me një ngjyrë kafe, më të errët se kjo që aplikova deri më tash, po edhe kjo nën tonet i ka më të ngrohta, pra shkojnë pak nga ngjyra e portokallt. Një ngjyrë kafe e ngrohtë, që po e fokusoj këtu tek fundi i syrit. Mendoj që është një grim ideal tash për stinën e verës. Është pak më dramatik ose më i rëndum, po mendoj që mundet me qenë i përshtatshëm për shumë evente, ose për një mbrëmje në muzikë. Po vazhdoj me një brush më të vogël, si kjo, ku do e fokusoj këtë nuancë ngjyrë kafe të errët edhe poshtë syve. Po vazhdoj me pjesën e preferuar të këtij grimi, që është shkëlqimi. Do e përdorim një nuancë ngjyrë ari, të cilën do e aplikoj gjatë gjithë kapakut të syrit. Ky shkëlqim do e transformoj këtë grim edhe do i jap një dimension komplet ndryshe hijeve të syve.